Përshëndetje dhe mirë se vini në video të sotme ku do të flasim për 10 restorantet më të mira në Tiranë. Restoranti I parë në listën tonë është Padam. Në qendër të Tiranës, mësoni eksperiencën e kuzhinës moderne shqiptare. Ambienti është I ndjeshëm dhe shërbimi është gjithmonë ekselent. Restoranti Oda është vendi I dytë. Këtu mund të gjeni të gjitha gatimet tradicionale shqiptare, të përgatitura me shije dhe dashuri. Vendi I tretë është zgara korçare. Nëse jeni fan si mishit, ky është vendi juaj. Këtu do të gjeni zgara të mirë fillta korçare, me shije të pazakon. Restoranti I katërt është Piazza. Ky restorant ofron një menu të pasur me preparate italiane dhe shqiptare në një ambient të klasës së parë. Restoranti Artigiano është vendi I pesë. Ky restorant është I famshëm për pastat dhe risotot e tij, që janë të gatuar me produkte të freskëta dhe lokale. Vendi I gjashtë është Gourmet. Këtu do të gjeni një kuzhinë e shijshme dhe të sofistikuar, ku mund të shijoni gatime të ndryshme nga e gjithë bota. Restoranti I shtatë është Brauhaus. Ky restorant është I njohur për birën e vetë prodhuar dhe gatimet gjermane, të cilat janë të shijshme. Restoranti I tetë është Sky Club. Nga këtu mund të shijoni pamjen mahnitëse të Tiranës, ndërsa shijoni një darkë të mrekullueshme. Restoranti I nëndë është Mulligjiu. Këtu mund të përfshijeni në një aventurë gastronomike, e cila do t'ju zbuloj të gjitha thellësitë e kuzhinës shqiptare. Dhe restoranti I 10 dhe I fundit është Era. Këtu mund të gjeni një kombinim të gatimeve tradicionale dhe moderne, të gjitha të gatuar me pasion dhe dashuri. Ky është vlerësimi ynë I 10 restoranteve më të mira në Tiranë. Këto restorante ofrojnë një përzierje të gatimeve tradicionale dhe moderne, të kombinuara me shërbime të shkëlqyera. Sigurohuni që t'i vizitoni këto restorante kur të vizitoni Tiranën. Ata ofrojnë një shije të vërtet të kulturës shqiptare dhe të gatimeve të saj të mrekullueshme. Përfundimisht, është e vështirë të zgjedhësh midis restoranteve të shumta të jashtëzakonshme në Tiranë. Por me listën tonë, jemi të sigurt se do të gjeni një vend për të shijuar një vakt të mrekullueshëm. Pra, kur të jeni në Tiranë, mos harroni të vizitoni këto 10 restorante të mrekullueshme. Ato ofrojnë një gamë të gjerë të gatimeve, nga tradicionale deri te moderne. Në fund të fundit, çdo restorant ofron diçka unike që e bën atë të veçantë. Gjithashtu, secili prej tyre ka një atmosferë të veçantë dhe shërbim të shkëlqyeshëm. Ju lutemi, mos harroni të na tregoni për përvojën tuaj. Ne do të doja të dëgjojmë për eksperiencën tuaj dhe mendimet tuaja për restorantet që ne kemi përmendur. Dhe përfundimisht, ju faleminderit që na ndiqet dhe shikoni video tona. Ju urojmë shijime të mrekullueshme në restorantet e Tiranës. Shpresojmë që ky video ju ka ndihmuar të gjeni një restorant të mrekullueshëm në Tiranë për të shijuar një vakt të mrekullueshëm. Ju mirëpresim të na ndiqni për më shumë sugjerime. Urojmë që të keni një përvojë të mrekullueshme në këto restorante. Dhe mos harroni, shijimi I ushqimit është një aventurë e vërtetë. Ju faleminderit për shikimin e këtij video. Shpresojmë që do të keni një përvojë të shijshme dhe të paharrueshme në restorantet e Tiranës. Dhe kjo është gjithçka për sot. Shpresojmë që do të shijoni ushqimin në këto restorante dhe do të keni një përvojë të mrekullueshme. Përshëndetje dhe shihemi në videon tjetër.